Përshëndetje miq të dashur, sot do të zhvillojmë një intervistë të posaçme. Jam e nderuar dhe shumë e privilegjuar që sot përballë kam këngëtarin mos të them, po më të madhin padyshim të Gjakovës, Ismet Peja. Vaca Ismet, faleminderit që ndave pak kohë të bisedosh me ne. Unë falenderoj personalisht juve edhe gjithë stafin e TV-shyrit, ju dëshiroj punë të mbarë edhe të suksesshme në punën e ato tjeshme. Vaca Ismet, jemi të lumtur që jemi sot përballë teje, fillimisht edhe e dyta që je mirë me shëndet fatmirësisht në këtë moshë, edhe e treta po fillojmë bisedën pak me dekoratën që ju është ndarë nga ish presidentja e AGA. Si jeni ndjerë në ato momente dhe cili ishte motivacioni? Më thonë të drejtën, më ka bo përshtypje një gjë, që e vetmja është që i ka rënë ndërmend për Ismet Pejën. Si legjendë e muzikës popullore shqiptare, edhe më dha dekoratën mirë njohjen për punën time në gjatë 3 vjeçare karrierë muzikore dhe për aktivitetin e bukur disa viteve në lamin e muzikës. Ajo dekoratë më ka bo, jashtëzakonisht më ka bo përshtypje kur një kryetarës që muj me përshëndet në mes të televizionit të Syri, me uru shëndet e lumturi, edhe e mojnë edhe në shpinë time, e mojnë dekoratën e në kram. Si dekorat me vlerë? Me vlerë, normal, që i ka rënë ndërmend një asisojit. Dhe këto dekorata, këto motivacione që i nderojnë artistët në përgjithësi, si bën të ndjehen artistët? Motiv për punë? Iliriana, kur merr dekoratë ose mirënjohje për veprimtarinë shumë vjeçare, është kënaqësi e madhe, sidomos për personalitetet, ata që kënojnë, ata që i bojnë muzikë, edhe ata që kanë bagazh të madh të jetës tyre muzikore. Domethënë je i lumtur që dikujt i ka rënë ndërmend me ta shpërbly ose me ta njoh punën shumë vjeçare të aktivitetit muzikor. Së fundi kemi dëgjuar një këngë që të është kushtuar ty. Ç'është kjo këngë? Më thonë të drejtën, edhe mua ka bërë përshtypje një poet popullor, Ramazan Çeka, Shkodran, me cilin jam mik i ngushtë me te edhe ndëgjohem edhe shihemi shpesh. Unë në Shkodër kom shku shpesh edhe kom kënu në Shkodër. Edhe është fjala për një kompozitor, Ilir Zogu, e ka bo komponimin, Ramazan Çeka ka shku tekstin për Ismet Pejën. Këtë këngë e këndon Mukades Çanga, edhe më thonë të drejtën e kom mysafire speciale në rastin e koncertit jubilar që do të marrë tash më rastin e 80 vjetorit lindjes edhe gjatë 3 vjetorit karrierës muzikore, që ka marrë përsipër kryetarja e Gjakovës, zonja Mimoza Kusare Lila, së bashku me Ministrinë e Kulturës, Rinisë, Sportit të Kosovës. Kështu që ajo do të jetë mysafire dhe të këndoj këngën për Ismet Pejën kushtuar. Më ka bo përshtypje kur kom ditë tekstin, e sidomos ndaj asaj këngëtare që kam respekt ndaj jashtëzakonisht të madh për te. Zë i bukur. Zë i bukur edhe zë e madhe. Vaca Ismet, kështu ju na dhat një informacion që nuk e kemi ditur, që do të ketë një koncert recital tuaj për nder të 80 vjetorit të lindjes. Çka do të jetë, kur do të jetë ky koncert? Ashtu më kanë thonë, ashtu më kanë propozuar edhe kemi pas një bisedë bukur gjatë para vitin e kaluar. Mirë po më që e dini se shoqën e kisha atë në gjendje shumë të keqe, e shtym për deri sa të vinë në 2017, tash une me 27 prill të këtij viti, unë i mushi rreth 80 vite. Jetë 63 vite karrierë muzikore. Për këtë edhe protokolli i kryetarës, edhe drejtori i Ministrisë Kulturës, Rinisë, Sportit, Meriton Farizi, kemi pas një bisedë në lidhje me organizimin e koncertit jubilar, në lidhje me këto 2 jubile. Dhe besoj do të jetë madhështor, do të jetë i organizuar mirë. Me siguri kjo varet krejt për këtij komisionit që është formuar ndaj kuvendit komunës. Vaca Ismet, si është dita juaj? Tash jeni i shtyrë në moshë? Më thonë të drejtën, dita jeme tash është në mëngjes, nuk shona herët, jam gjumash. Edhe për atë tash më shumë trakto kohën kur unë vesh jam të jetë. Unë kom shku mas e ndrimit të jetës i bashkëshortës, që 3 muaj që ishte, unë e kom shku Gjakovën edhe jam vendosë të djali im, të djali madh Vegimi, familja tine e ka një banesë mirë shumë, edhe gjatë kohës së dimrit unë kom shku me kalu këtë kohën në Prishtinë.
edhe po kam angazhime edhe çaste muzikore, vikende muzikës, po kam edhe intervista të shumta nëpërmes të televizioneve e është mirë që kam qëlluar për Prishtinë. Se shko për Gjakovës, e këtheu për Prishtinë, është bukur vështirë për mua këtë moshë. E kështu që une dita eme fillon në mëngjes, ka ora 10:30, është 2 stacione i kam. Banesën e kam afër shtëpisë Pleqhve në Prishtinë. Vjen taksi aty merr edhe thom çom në shtëpinë e vjetër. Është një restoran, një shtëpi e vjetër ku e kaloj aty e ha mëngjesin, deri ka ora 1:30 aty e kaloj. Mande e marr gazetën dhe shkoj në banesë, e shkretoj gazetën, i lexoj lajmet, edhe televizionin me prit të vëshirin çka po na sjell në orën 5 Resi nga Gjakova. Faleminderit. Kjo është dita e Ismet Pejës. Sigurisht i përcjell dhe këngëtarët e ri, kompozitorët, si po duket muzika aktuale? Me tonë të drejtën gjithmonë e kam shmuar, i kam respektuar edhe kompozitorë të ri, edhe këngëtarë të ri. Mirë po, ka pas raste, një rast në Shkodër me bikëndojën e ndjerë, i cili vitin e kalum në moshën 92 vjeçare në jetë, kemi pas një intervistë në televizionin e Rudrafa të Shkodrës, 2 legjendat e gjallat të këngës shqipe, që atër ishte gjallë. Bikëndoja me jarët e Shkodrës, Ismet Peja me Ofaile Gjakovës. Edhe në biseda direkt me telefonata kemi pas, kemi marrë shumë mirënjohje prej publikut, të na dëshru sukses edhe me të tjeshëm, jetë të gjatë, edhe ndër të tjera mandej një bisedë që zhvillu me Bikun, ai ishte kritizer shumë i fort, pse më është me tha këta rinia jonë, po shkojnë po hinë në për uja turbot, po kënojnë këngë macedone, këngë serbe, këngë greke, këngë të ndryshme të shteteve dhe të gjuhëve të huaja, të pas begatin më të madhe që ka populli shqiptar, me losin e bukur popullor shqiptar që na ka lakmi, jo vetëm Ballkani, Evropa, por na ka krejt bota. Se kemi melodi, i kemi këngët që pak kush i ka kënduar, i ka dëgjuar. E këta shkojnë në hynë për uja turbot, e thash Bik, thash pak e kemi fajnë edhe na që jemi pak më shumë më tjetër, pra e ka fajt edhe televizioni, që për na ekspozon shumë. Ka televizione që këngëtarët shkojnë edhe paguajnë me parë për me dalë në televizion. Edhe nuk e bën përshtypje atij se çfarë po kënon. E këto na vërngosin, sidomos neve gjenerata pak më tjetra, i kisha këshillu mos ikni prej begatisë shkollore që kemi populli shqiptar edhe kënga gjithë shqiptare. Këtu si duket janë ndryshuar dhe shijet e popullit, nuk po kërkohen më këngët e vjetra sa më shumë këngët e reja. Kjo ka ndikuar besoj edhe mediumat që i ka ndryshuar shijet e popullit apo është diçka tjetër? Ileriana është në vërtetë që populli çka t'i ekspozon, ai e absorbon. Mirë po, kam raste edhe në këtë moshë une, jam fanatik i këngës gjithë shqiptare, këngës vjetër. Nuk e preferoj tallavat që vejtojnë këto tallavat, mirë po, publiku jonë, sidomos edhe tash në Gjakovë, se na jemi konë shumë larg për këtyre vendeve tjera, e kemi shmu këngën e vjetër. Kemi edhe me këngë vjetra në valle. Kemi mujtë me lujtë valle edhe me këngë vjetra, mirë po tash ti veç kërkojnë ritëm, sa ma shpejt ritëm. E pra atë, publiku pak e se ka ndryshuar atë shijen e vetë. E ka ra publiku edhe të këngëtarët kanë ndiku, se si t'ja njës me këngë vjetra, ta veç ta bojnë ma shpejt pak. Lëviz. Ne e dim se karriera nuk formohet, nuk organizohet shumë lehtë. Nuk vihet deri te karriera e suksesshme shumë lehtë. Kalohet nëpër një rrugë të vështirë, besoj. Keni pasur sfida në jetë? Ileriana, ti je gjakovare, prindët tu, artët tu, e din shumë mirë se ne kemi traditë muzikore den baba den. Ka kënu i ndjeri baba im Musa Peja, ka kënu vllau im i ndjer Qamili maj madhi, këndoj une, këndon edhe vllau im i vogli Ismaili. Fati madh është që ne trashëgum edhe për qëllëm edhe të gjeneratat tona, të djemë tonë, sidomos të vjeshari, që ai e din këngën e vjetër popullore edhe këndon shumë bukur. Plus e kam edhe djalin e vllat me cilin tash ditët e fundit jam tu angazhu me te, me afirmu edhe atë, sigurisht se vjesharin e këngëtar tjerë. Është Leonard Peja, i njohur sidomos në Prishtinë, në ato restorante të Prishtinës ku organizojmë mbrëmje muzikore. Vitin e kalum, edhe këtë vjet, kemi qenë mysafir bashkë me nipin tim, me djalin e Ismailit, Leonardin,
në 100 villa në prezent, në hotelin i cili ka qenë 2 mbrëmje me 1 dhe me 2 janar plot për plot, jo vetëm prej Kosovës, por na kanë ardhur mysafir prej Shkodrës, prej Tiranës, prej Elbasanit, kështu që më ka bërë përshtypje që kanë ardhur njerëz edhe prej atje më ardhur me dëgju këngën e vjetër qytetare gjakovare gjithë shqiptare. Kështu që karriera e jeme 63 vjet me mikrofonin në dorë, ka batiçat e zbatiçat e veta. Kemi pas edhe anë pozitive, po ka pas edhe anë që na kanë akuzuar për disa sene se unë kam kënu gjithmonë këngë të Shqipërisë mesme, këngë të Shqipërisë Veriut, besa që kemi kënu dhe këngë të Jugut. Edhe e din në atë kohë këto udhëheqësit e serbofilëve ju pëngënte paka shumë kënga, sidomos kënga shqipe, kur përmendte Shqiponia, e kështu ne i kënaqëm ato këngë. Atë ne i vajke përshtypje, i vajke veshin, që voknojmë për Shqipnin. E ka ato janë periudat që kemi pas bukur ka ca pyetje mirë, po fal të udhëheqësisë tonë, jo vetëm në Gjakov, po edhe në Kosovë. Shqiptar, po. Edhe në Kosovë, sidomos po përmeni figurat e njohtura të ndjerit Baçan Fadil Hoxha, Veli Deven, Gjevdet Hamzën, Gjavit Mimonin, këta që gjithmonë na kanë përkrahur dhe na kanë projt. Se vazhdimisht na kanë akuzuar se shoqëria muzikore Ajdardushi kur del edhe në koncerte veshët me kuqezi. E më thonë të drejtën, kur një herë ne nuk kemi përdor uniformën kuqezi. Çdo koncert që kemi marrë në Gjakov, në Kosovë, edhe jashtë Kosovës kemi shku me rëndom, me veshje rëndome, jo me kuqezi. E dikund ja ka vra synin, ja ka vra veshën, për me na akuzuar që voknojmë shqip, Këngë patriotike. Këngë patriotike. E kështu kem pas përkrahjen e këtyre udhëheqësave që nuk kanë mujt më na deri në natë të dyshën kur fillon dëbimet prej punës, atëherë shoqëria muzikore Ajdardushi psoi pak edhe një debakull të vogël, se u detyruan ata anëtarë që i kishim e që janë dëbu prej punës me marrë gërbetin. Po e përmendin disa për të në meritojnë ndjeri Shafet Mallat Ahiri, defisti i njohur i Ajdardushit, shkoi në Zvicër. Hysman Dagoshi ndjer fisharmonikist në Amerikë, ku edhe atje shkoi e u kthye mbeti edhe dha jetën në Gjakov, në vendin e vet. E ka pas shumë njerëz që janë largu prej kësaj. Kem pas një klarinetist të njohur në Ajdardush, Hamdi Durra. Ai sot e kësaj dite është në Suedi. Edhe vepron në një grup muzikantësh atje. Kështu që kemi pas në bukur lëvizje jo bashkë pozitive, sidomos të këtyre njerëzve që u larguan nga puna. Megjithatë të gjatë karrierës tuaj ju keni pasur edhe udhëtime në për shumë vende të botës. Çka kujtoni nga këto udhëtime? Me thonë të drejtën, unë me Ajdardushin patëm vu vetë për detyrë me bërë një turne në për fshatrat e Kosovës kur nuk kam një asnjëherë këngë shqipe. Edhe në vitin 1976, që ka qenë viti i suksesit më i madh i Ajdardushit, ne kemi vizituar 32 fshatra edhe komunat të Kosovës. Të nisë prej Junikut, Rogovën, Hasit, të shkun në Dragash, të shkun në Babushin Muhaxherve, që më ka bërë përshtypje një rast. Skaj. Ka qenë shumë interesante. Shkojmë në Ajdardushën atje, në shtëpinë e kulturës të Babushit Muhaxherve, e dini është në rrugën Përsin Farizaj, aty ka qenë stacionume pleho kimik në Shalta, ku kishëm me çfarë programin. Mirë po kur ndëgjuan që po shkojmë kanë pastru. Edhe ka qenë marsi i vitit 76. Mirë po këto vajzat tona që lushin vallën, u dushën kur hyshim që deshin vallën në skenë, me ndru uniformën, me i vesh ato shortet e diminjat e. Mirë po kur shkum aty, përpos që vinte erë e të mërshme e ati pleho, ishte edhe ftoft shumë. Edhe në atë kohë kisha rolin e zëvendës kryetarit të shoqërisë muzikore Ajdardushi. Edhe po më drejtohen vajzat, po më thojnë basa Ahmet, na këtu mu veshë modern, këtu na u mardhim. As keni u veshë modern, po çish jeni kështu ju edhe na. Unë atëherë mosha një shoqëri në kry, edhe me palt isha, edhe ashtu kom dalë me udhëheq programin. Kur njeni prej publikut më ka bërtit, basa Ahmet tha, hiqe bratë shoqirë, ta shojmë ftyrën mirë. Unë të qesh, po i thëmë,
Tash unë po heke shëshirin, po që shofta këtu, ndikon në zonë. O, kretë sala, vno. Kjo ka qenë përshtypje jashtëzakonisht e imja ndaj atij publiku. A e përmendet, kom pas rastin me shëtit botën, 3 herë në Amerikë kom qenë Kanadë, kom qenë në shtetet skandinave ku kom kriju një familjarizëm, një misi që kur njetë asë që kom pa, asë më kanë pa. Po pas gjotet që shkova më kënu atje, u kriju një misi e mirë në mes të një familjes të arakur nga peja, të që më kanë bo kumar në djallën e tëne. Edhe e ka pasë e ka emrin Leonard, të cilën e përshëndes i dërshoj jetë të gjatë minore, edhe familjes ti e përshëndes në mes televizionit të vësyri. Se po shoh që po dëgjohet dhe po shoqohet bukur, andaj këndë. Kështu edhe një përshtypje në Detroit. Në Detroit këndesha këngën Vajzë që ka bë dynjaja. Atër isha me një ansambël të estradës jugoslave. Se unë në Zmir Pagarusha edhe disa këngëtarë kemi qenë edhe anëtarë të estradës jugoslave me qendrën Zagreb. Edhe dalë para publikut. Unë të këndru në atë kohë, ka qenë viti 78, një 3 zonja në rendin e parë, afër 1500 shqiptarë kanë qenë, e shumica prej Shqipërisë edhe prej Maqedonisë. Se në Amerikë, në atë kohë, shqiptarët e Maqedonisë kanë migru shumë në Amerikë. Gostivari, Dibra, mos të përmendin gjitha. Unë këndaja këngën, ato 3 zonjat po qajnë. E mbonë përshtypje edhe filloj, edhe të unë pak më linda ajo adrenalina edhe përshtypja atu shka u bo që po qajnë. Ilenana, kërë ko marru këngën, njëna prej aty në zonjave o që dhe ka ardhën në skenë. Më ka afru $100 në atë kohë, edhe më ka thonë kështot, edhe kënosh 100 vjetë. Në ktheve në rinin tonë të ka hershme, kur tefta tashkën Luqie Milotin e këngëtarët me zonë që në konë, i ndizhoshim në rrugë të Gjirokastës, në rrugë të Korçës. E atëherë pak u qetësova. Ajo për mu ka qenë një mirënjohje e atyne adhuruzve të këngës mia dhe adhuruzve të Ismet Pejës. Këto janë raste të veçanta. Ju çdo ditë keni takime me njerëzit. Çka i thon njerëzit kur ju shohin në rrugë? Njerëzit e rëndomt. Njerëzit e rëndomt, po të kështu ne. Kur më shohin me kapel ose me shëshirë, nuk më njohin në moment. Si ta heke shëshirën, e mani në zonën, a jeni basa Ismet? Po. Edhe po them të drejtën, unë udhtoj në Prishtinë që jam këto ditë, vazhdimisht me taksi. Shkoj në shtëpinë e vjetër, kthehen pra aty në shtëpinë në banesë. Shoferat e taksistit, kur hynë taksi e janishin ma një zonin, fillojnë me më këshyrë. Se me një e zoni jo t'inglon në vesh që është zonë njohtën. Edhe njeni më tha, zotri tha, a më duket tha e një Ismet Peja, unë të që kira shfirën e eka, o, vlavë, jam tha starte për të njohë mirë, tha më kanë këtuja e më dhitë. Jo, unë tha, po edhe baba im, edhe agja im, tha vazhdimisht kanë ndëgju këngët e Ismet Pejës edhe ndëgjojmë. Kështu që edhe ne sot e kësa ditë ndëgjojmë. E jenë përshtypje që të lojnë mbresa ndaj publikut, që s'ke pas rrasë në Korenë më takumi pa. Po ndodhen këto rastësisht. Mbase janë edhe njerëzit të uritur për këngë të mira, se rrallë dhe shumë pak po dëgjojnë këngë të mira. E që ajo më bën më tepër krenar, që edhe rinia jonë ka fillu më këthy edhe me dash këngën popullore, këngën e vjetër gjithë shqiptare. Mi u largu këtëne që të ashtë talavojave, se kemi bekatin që nuk e ka kush. Vajza Ismet, zëri juaj dhe këngët tuaja me kalimin e viteve, jo se u zbehën, por si duket po ngjallën dhe po kërkohen akoma dhe më shumë nga njerëzit dhe nga adhuruesit e këngës. Si spjegohet që jeni akoma aktual dhe po kërkoheni nga shumë njerëz? O Ismet, hajtë të rego sa vjeç që je. Se më pyte parës, a i ke mush haraj 25, thash jo. Edhe një rast, ishëm në Ulqin, të këndu unë me djalin tim edhe Afremuqicin, më orkesër. Edhe ata pëmbojnë në pytje, o Ismet, hajtë të rego sa vjeç që je. Atë vit isha 63 vjeqarë. Edhe unë po e thom, unë jam 33. A një tavolinë prej Podojevës, një 4 mësafe që ishin në hotel të ndëgju, do thonë ka qëfar më, që është 23 vjeç, po këj ka pas dhejtë e sa, atër isha 63 vjeqarë. Kërë marrova këngën në ura në tavolinë, muzikës po vjen njeni për tëne, po më thotë ta, Baçaish, apo në tregon tha sa vjeç që je,
unë edhe po i tham tash, ti ndëgjova në mikrofon shka thash, jo tha burr 23 nuk je. Këta dhe kretë muzikantat të një në afrimi, prej aty mbeti ojsmet, sa vjeç e unë, thasha 23, edhe nuk e lusha kurqysh. Mirë po, para 5 viteve në radio televizionin e Tiranës, një Sabrije Nushi, redaktore e televizionit, më thirrën me shafir me telefonata, me publikun jashtë Tiranës. Ndër të tjera edhe një zonjë shqiptare me banim në Athinë, në Greqi, se din ka shumë shqiptarë atje. Në telefon po më pyet, tha, a jeni ju ai këngëtari që këndoni këngën Moshë e bukur kjo rinia? I thon po. E tha kisha pas dëshirë të madhe më lutë në këngëtarëve të ri mos përdor kush se që ti nuk e këndon askush. Unë po them faleminderit shumë për kompliment, tha jo, kjo është realitet. Tha dhe një pyetje, tha shurno, tha bën me ditë çfarë vjeçar jeni? Edhe unë fillova me qesh, edhe më boni pyetje, tha mund që ta shudosha mund të shfru tamon. I them zonj, deri në këtë moment që ko marrë këto prezent në televizionin e Tiranës, unë kret opinionin publik të shqiptarëve e kom gënjy të i thonë unë jam 23, edhe pja shpjegoj këtë rastin e këngës. Tha, më fani, tha veç për ka vokali, tha jeni tamam 23, tha shumë faleminderit edhe për këtë. Tha se vokali nuk plakët organizmi. E kësaj kom pas raste shumë me E përmendet vokalin, si e keni ruajtur zërin gjatë këtyre viteve? Me Iliriana, une në përjashtim me të gjithë këngëtarë tjerë, edhe ata që kanë kalu, të një prej babës tim edhe prej grupit të Merizës, që ku marrë pjesë shumë i ri me ta, une se kom përdor as alkoholin, as dëhonin. Kur në jetë? Kur në jetë. Dy gjanat ma kryesore që ndikojnë të vokali i njeriut. E une kom pi ka njëherë, muj me të thonë, që në ato sofrat gjakovare që i shtreshën. Sa për dolli? E din, sa për dolli. Po më thonë që po vi, ku jemi në këtë sot. Po vi me hi me pi, jo, kur. Dohonin që kom konsumu kur njëherë, ajo që është nona ma keq që alkoholi. Në konsultim me shumë mjek, me shumë kolegë me shumë njerëz që më kanë këshillu, i shmet ma shumë rruju dohonit që alkoholit. Se dohoni është nona të natë këqijave. E këte kom pas rëzhimin jetë, mandej kom pas fatin me qenë drejtor biblioteke, mos më zgju herët me do në punë, po e më zgju kur kom dashtë une. E këto e në konë faktet që më kanë mundësu, edhe më kanë majtë vital deri në këto vitet të sotit. Ne po të shojmë se e akoma shumë vital, por a e një gjendje të këndoni akoma? Unë thash se njëm të i majtë bukur disa koncerte me nipin tam edhe më domrami muzikore. Edhe njëm në gjendje hala me këndu edhe koncert edhe ndarshme. Kështu që ende e kom atë vitalitetin, ende e kom atë dëshirën e madhe. Unë pa këngë nuk mund të jetoj. Po thëmë të drejtën, po ata fatin e keq që më kaloj bashkëshortja edhe një 2 vjet, unë ndërpreja ja. Kur kom fillu mas 2 viteve që ma kanë këshillu mjekt, sidomos specialistat kardiolog, mos e ndërprej këngën, të lutem se ajo është për ty, unë jam si akumulatori i makinës. Kur nuk këndoj, mushëm. Atëherë kam nevojë më shfrazë. Edhe kur këndoj, atëherë jam krejt tjetër. Ishte rasti kur fillova mas 2 vjetëve me këndu, po thëmë të drejtën ishte në një lokal në Prishtinë, Baroni, lokal Baron, me nipin tim me këtë Leonardin. Kur fillova partinë e këngëve me kënu, aq me zër e kom këndu, sa më nësha që mo nësha nuk pëmoj. Mirë po të shfras, kur kom fillu pjesën e dytë të këngës, atëherë kom pasë veç jam shumë ma i mirë edhe shumë ma lirë me vokal. E kështu njën disa këshilla, nga që qako këngëtari njosën në Shqipërinë se ke mos me kënu një ditë, duhesh me bo provë 1 muj. Mos me kënu 1 muj, duhesh me bo 6 muj prova. Mos me kënu 6 muj, duhesh me lonë këngën. Dhe do më thonë një largu, edhe pa thëmë të drejten, gjatë kohës që s'kom këndu, pa të fillu dhe zoni paka shumë me ushterë. Se të unë është jetësor ajo kënga. Edhe kur e shprejë këngën, edhe që aty kom vërtetu se vaj i burit është kënga. Edhe kur e shprejë mërzin me këngë, e shliron organizmin prej shumë janë. Sot a ke këndu? Sot jo, kom kënu dje.
kom knu dje se unë përstin kom një grup shoksh, të cilët e kom formu një grup të gjakovarve, Sevdalit e Kosovës. Janë një 15 vetë, ku çdo 2 të javë organizojmë ka një dreke. Edhe në atë drek, unë e kënoj edhe e kam bashkëpunëtor në Prishtinë atje, Kameron Goroncin, këngëtari i njohur edhe i Gjakovës, edhe ja nisim unë dhe ai me kënu. Edhe dje kënum, i thash kënohem, shlerona pak se kam intervistë me Lirana Fetim Hyllën, ta shleroj pak vokalin. E kështu që dje kam kënu sot jo. Mira, mund të na këndosh për neve dhe për gjithë shikuesit një fragment të shkurtër këngë. Do na bërosh kënaqësi me këtë. Unë po ta këndoj një fragment të këngës të cilën e ka shu një klarinetist Shkëlqim Rasi, dediku arshikut të vjetër Ismet Pejes. Edhe kënga bon fjalë, sukurun me ju të shemi për balë, vjen një kamariere në lokalin ku unë shkoj për çdo ditë, edhe ha mëngjes. Ai, unë shkoj ku ka kamariere, e ka bo për kamarierën. Edhe thot, kur me vjen të tavolina, e ma bjen kafe në mëngjes, jam arshiku që sa më dhina, për do ditë të përshëndes. Plak jam bo jam koniri, gjithë dënjane kam shetit, gjithë kur zanin ma kam një, oh me këngët mia jeni rrit. Gjithë kur zanin ma kam një, oh me këngët mia jeni rrit. Edhe si e rrit me këngët mia. Falenderojmë shumë. Edhe këngë dedikume për Ismet Pejen, për arshikun e vjetër që shkon tash aty në atë. Edhe melodia edhe teksti e ka qellu shumë bukur ai djalosh. Ne në fillim të kësaj bisede e përmendëm që keni plane shumë të afërta për shënimin e 80 vjetorit të lindjes dhe për vjetorin e fillimit të karrierës. Plane më afatgjate a keni, besoj, përpos të këtyre aktiviteteve të përditshme që Ileriona, keni? inshallah, ai mundë Zot, në jep jetë, në jep ymër. Unë e kam një porosi prej të ndjerit babës tim, se ke lëmë baba mos bëni plane afatgjata, po shfrytëzoni që ato shka vinë në moment. E jo me bo me vite, më shumë që me realizu ato gjana. E kështu që edhe unë e shfrytëzoj rastin momental. Atëherë jam më i freskët edhe jam më vital. A për tashmen, po të thamë inshallah në jep jetë e ymër të shohim. Nuk dhe t'ja ndali këngës deri sa ai më ka shu. E keni këtë këngën, robi s'plaket kur vjen mosha, robi plaket kur don vetë. Edhe thot, o njeri i shret, mos e lot vetin të mendu, por me leje për me vdek, Zoti datën na ka shru. Te kur e kemi shrune, unë nuk du mi nal. Ma nal ai, e ati kundër tini nuk kom shtek që luftoj. S'ka luftu kërkosh. Vëthej Smet, falenderojmë për këtë bisedë që zhvilluam bashk, ne të dëshirojmë pikë së pari shëndet dhe karrierë të vazhdueshme, pse jo? Unë Ileriana edhe me telefon, edhe personalisht, kam dëshirë këtu para opinionit të TV Syrit që në ndëgjojnë e në shikjojnë, me të ru suksese në redakturën që e bo redaktore televizionit TV Syri. Kam tonë edhe në telefon, po të thëmë edhe personalisht. Është një detyrë bukur e vështirë për ju si femën edhe si nanë edhe si grua martume, mirë po e di se je e aftë edhe të shofë për çdo ditë në televizion, edhe një intervista me të ndryshëm që ke afinitet edhe i shadat të zgjatë deri në mshim. E i shadat punon shnetit ty e familjes qote, e shadat gjithmonë dëgjoj fjalë të mira për familjen e për ty personalisht. Faleminderit, jam e nderuar që ju pata përballë. Por pos jush, unë dua ta falenderoj edhe kamermanin që këta të na herë të punën e kanë marrë ftiren e gjithmonë jenë mrapa vi. E falenderoj shumë kamermanin për këtë punë që ka bo. Valonin edhe vllaun e Valonit Vullnetin, që janë dy djemë të mirë, dy djemë punëtor jashtëzakonisht, ju dëshoj punë të mbarë, jetë gjatë. TV Syrit dhe shikuesve TV Syrit, inshallah gjithmonë keni me pas raste me ndëgju. Intervista me njerëz që i keni dëshirë me ndëgju, edhe keni rastin me ndëgju muzikë të zgjedhur nga TV Syri. Faleminderit edhe një herë. Shëndet.
Shikues të nderuar, kjo ishte intervista që zhvilluam me këngëtarin Ismet Peja. Mirupafshim në intervistat e tjera.